Autobusi ka vazhduar rrugën në drejtim të pikës të kalimit kufitar në Kapshtisë. Gjatë udhëtimit që përshkoi gati gjithë Greqinë Veriore, nga qyteti Selanikut në drejtim të pikës kufitare të Kapshtisës, autobusi u ndalua disa herë nga autoritetet greke në tentativë për ta bindur që të jepte fund pengmarrjes së tij. Gjatë gjithë lëvizjes, autobusi shoqërohej në një eskort, jo vetëm me automjete që hapnin rrugën para dhe mbas tij dhe që mbanin një distancë nga e cila nuk do të shkaktoheshin viktima në njerëz nëse në një moment flamur pisli vendose të hidhte granatën apo të qëllonte marrëmzjarri. Eskorta që shoqëronte autobusin mbuloi dhe nga ajri me helikopter, ndërkohë që automjete të shumta të mediave televizive greke ndiqnin çast pas çasti ngjarjen dhe po ashtu pasqyronin çdo detaj, çdo fjalë dhe çdo intervistë apo deklarat që jepte flamur pisli dhe pengjet e marr peng prej tij në autobusin që tashmë kishte marrë rrugën e Shqipërisë. Mbrëmjen e 28 majit, sapo kishte rënë nata, policia greke i bllokoi edhe një herë rrugën flamur pislit, duke i kërkuar atij që të lejonte lirimin e pengjeve dhe po ashtu dorëzimin e autobusit të marr peng. Por, nga ana tjetër, flamuri nuk kishte dorë nga kërkesa e tij për të hyrë me çdo kusht në territorin e Republikës së Shqipërisë. Gjatë këtij ndalimi në afërsi të qytetit të Kozanit, policia greke i ofroi flamur pislit 50 milion dhrami në këmbim të lirimit të pengjeve dhe po ashtu i solli 3 automatikët Kalashnikov, të cilat pisli pretendonte se ja kishte dorëzuar policit grek në fshatin Kato Skolari. Por në momentin që pisli pa automatikët Kalashnikov, të cilët ju sollën nga policia, refuzoi t'i merrte, pasi sipas tij nuk kishin këto armët që ai kishte dhënë policit grek, dhe se ai nuk pranonte të merrte armë të tjera, të cilat nuk ishin të tija. Ndërkohë, pas një dialogimi të gjatë, policia arriti ta bindë pislin që ai të merrte 50 milion dhrami. Vlerë kjo e konvertuar në lek me kursin e kohës në 250 milion lek të vjetra. Televizionet greke kanë fiksuar detajin e dorëzimit të parave dhe po ashtu momentin e numërimit të dhramive nga pengu grek Yorgo Kuluris. Pavarësisht faktit se autobusi u ndalua disa herë, flamur pisli nuk pranoi t'i lironte pengjet, me frikën se mund të shkojë rënd deri dhe në eliminim fizik nga policia greke nëse pranonte të dorëzohej. Udhëtimi i tij gjatë përshkoi rrugën nacionale që lidh Selanikun me qytetet veriore të Greqisë deri në pikën kufitare të Kapshticës. Rreth orëve të mesnatës, autobusi mbriti në pikën kufitare të Kapshticës dhe u desh një dialog i gjatë mes autoriteteve greke dhe atyre shqiptare në mënyrë që këto të fundit të